tuaj, kryetari kuvendit thjesht dhe vetëm ka për detyrë të njoftoj seancën mbi vendimarrjet e grupeve parlamentare. Dhe ajo që bëri kryetaria kuvendit Nikola është pikërisht ajo që ka ndodhur historikisht në këtë sallë në shumë legislatura. E para, të kujtojmë që në këtë sallë janë njoftuar vendime të grupeve parlamentare për përjashtime historikisht. Me vendim të grupit parlamentar të Partisë Demokratike është përjashtuar nga grupi zoti Spartak Ngjela, zoti Gilman Bakalli. Ju lutem. Rregulloria thotë që kur flet një deputet, të lutem do shkoj aty. Kur flet një deputet, nuk mund të flasin deputet tjerë, dhe po flas për procedurë. Pra, në këtë aspekt, e drejta një grupi parlamentar për të përjashtuar dikë është e drejtë ekskluzive, e cila rregullohet në frymën e rregullorës kuvendit dhe në rregullorët përkatëse të grupeve parlamentare. Dhe un jam besimplot që brenda grupit parlamentar Partisë Demokratike ka një rregullore që sankcionon rastet e përjashtimeve. E dyta që dua që me qenë se më dha rasti dhe po flas jo më shumë si kryetari i grupit shumicës, po si një deputet prej shumë legislaturash në këtë sallë. Nuk ekziston koncepti i pezullimit. O jeni grup parlamentar o sjeni grup parlamentar. Nuk është ky koncept, nuk ekziston në rregullore dhe do të kërkoja që grupi parlamentar i Partisë Demokratike këtë gjë ta rregullojë në një seancë pasardhëse. Ta adresoj, sepse duhet sqaruar në mënyrën se çfarë përfaqëson deputeti i pezulluar. Kështu që në këtë këndvështrim mendoj që seanca të vijoj normalisht dhe duke nënrizuar së treti një element që u përmend nga zonja Misila Doda, u përmend nga zoti Fatmir Mediu, besoj që do të përmendet edhe nga zoti Vasili. Ne kemi pasur një dakordsi edhe në konferencë kryetarëve edhe në komunikime të tjera. Unë mendoj që fakti që me zoti Mediu kemi rënë dakord për një pozicion alternant zëvendësues nga grupi parlamentar respektiv që zoti Mediu të jetë në delegacionin ose SBE-s, po kjo është e vërtet, kemi rënë dakord për këtë çështje, mendoj që me drejtuesin e ri të grupit parlamentar të Partisë Demokratike, ato që kemi rënë dakord me zoti Rushaj ta vijojmë, dhe ndërkohë që besoj që dhe grupi parlamentar ku drejton zonja Misila Doda dhe ata të kenë, si që thot në fakt në komunikimin grupi parlamentar i Partisë Demokratike, pra e ka cituar grupi parlamentar i Partisë Demokratike, që vendet që për grupet e tjera do të vijojnë, dhe po ashtu mendoj që edhe një kërkesë që ju ka ardhur nga zoti Vasili në emër të tre deputetëve të tjerë, pra janë katër deputetë që ata kanë kërkuar përfshirë këtu zonjën Kryemadhi apo koleg të tjerë të përfaqësues të Lëvizjes Socialiste për Integrim. Por zonja kryetare jeni në zbatim tërësor të rregullores, kështu që do ju kërkoja të vazhdojmë seancën. Po zoti Noka, për çfarë doni fjalën? Po, ju lutem vetëm referoj, unë i pikave. Pa diskutim do referohem. Zonjë, unë e kuptoj dashurinë e madhe dhe të pakufishme që Taulant Balla ka për shoqatën e bravave. Unë e kuptoj që është i ngarkuar me mision nga kreu i regjimit për të kontrolluar pengun dhe pengjet rreth pengut. Këtë e kuptoj unë dhe e kupton çdo demokrat në çdo cep të këtij vendi. Por ju zonjë, nuk mund të pranoni që Taulant Balla të kthehet të flasë në emër të grupit parlamentar të Partisë Demokratike. Fyerje më të rëndë për demokratët se kjo nuk ka dhe nuk ka për të patur. Në rast se pengu autorizon Taulant Ballën të bëj zëdhënsin e Partisë Demokratike, kjo nuk mund të pranohet dhe nuk ndodh. Taulant Balla le të vazhdoj në punën e tij dhe në grupin e tij parlamentar, ne nuk kemi përzierë. Por zëdhënsin e shoqatës bravave mund ta bëj sa doj, por jo të përmend Partinë Demokratike as grupin parlamentar të Partisë Demokratike. Kjo është e turpshme dhe kjo është e nevojshme. Ndaj zonjë, po ju drejtohem edhe ju. Ju jeni aty për të administruar seancat dhe nuk jeni aty për të ndarë se cilën shkresë e panoni dhe cilën e refuzoni. Ju ka ardhur një shkresë nga komisioni i ri themelimit e theksoj me një vendim të kuvendit kombëtar dhe keni aty. A mund ju thoni sot shqiptarve me çfarë të drejte ju i referoni shkresës së shoqatave të bravave?
dhe nuk i referoni shkresës që ka përfaqësinë e kuvendit kombëtar Partisë Demokratike. Ku e keni ju të drejtë? A, ju urdhëron kreu regjimit, pa diskutim, e caktuat sot që Taulant Balla do bëje zëdhënësin në kryetarin e grupit parlamentar Partisë Socialiste dhe zëdhënësin e shoqatës së bravave, është çështja juaj. Në emër të Partisë Demokratike flasim vetëm ne që jemi mandatuar nga Partia Demokratike dhe nga demokratët. Ndaj gabimet të tilla mos bëni zonj, hidhni ato shkresurina në koshin e plerave dhe esti përpara se nuk mund ta caktoni ju kush është demokrat dhe kush është demokrat. Kjo demokraci këtu zonjë është fituar në vitin 1990 dhe nuk mundeni as ju, as e dira ama as kush ta fusin në thes demokracinë Shqipëria për pluralizmin. Me këto skema që po bëni ju thjesht dhe vetëm thjesht po tregoni se krimi interesi bandat ju drejtojnë dhe pengun po mundoni ta demonstroni çdo ditë se e doni shumë, por nuk e duan demokratët, ndaj ju lutem shumë reflektoni, kujdes. Edhe njëherë ju lutem mos më vishni përsipër gjëra që as nuk i kam në tagër, as kam dëshirën që t'i kem në tagër, ju lutem. Është neni 16 i rregullores, i cili përcakton që çdo ndryshim i grupit parlamentar, për çdo ndryshim që një grup parlamentar vendos, njoftohet kryetarja e kuvendit. Dhe më pas, kryetarja e kuvendit ka detyrën t'ja njoftoj seancës. Nuk merë vendim kryetarja e kuvendit për përjashtimin e deputetëve nga grupet. Shkresa juaj, po mos të lutem, unë e pranova dhe ju thash që shkresa juaj për dijeni kryetarës kuvendit. Dhe kryetarja e kuvendit nuk interpreton vendimarje politike të partive politike. Edhe njerë, ka detyrimin të njoftoj vetëm vendimarjet e grupeve dhe eksaktësisht kjo ndodhi sot.